Pas blokut të marketingut, u rikthyem në studio për të kaluar tek intervista jone parë, me cilën do ta nisim këtë javë. Me ne është Arlinda Gashi nga Qendra për Hulumtime Psikosociale dhe të Mjekësisë, e cila vetë se është duke organizuar edhe një debat që përmenda më herët, një debat më ndryshe se që jemi mësuar të shohim, e me titull Debati në Shil. Të besoj gjitha detajet tani do t'i kuptojmë përmes bisedës tonë me Arlindën. Arlinda, mirë mëngjeset dhe mirë se edhe në programin Mirë tonë. mëngjes, faleminderit për ftesën. Alenda, si bashkëorganizatore këtyre debateve, ndoshta atyre që po e dëgjojmë për herë të parë, edhe mua personalisht, po më intereson edhe vetë qëllimi i organizimit të këtij debati. Po, qëllimi ka qenë me kriju një ambient për shtatshëm edhe komfort për me diskutu temat ndryshme, ku kanë mundësi më arë të rritë prej fushave ndryshme, përkatësisht sociale dhe mjekësore, një ambient i përshtatshëm ku mendimet e secilit kanë rëndësi dhe nuk ka autoritete. Po, sa i përket debatit si organizim i tillë, çka ofron ky debat për pjesëmarrësit? Po, brenda debatit është tiftuar një faz që do të thonë e bën një prezantim të shkurt lidhur me temën e caktuar. Mandej ka pyetje prej moderatorit dhe ka mundësi me u integru gjithë pjesëmarrës me pyetje dhe komente ndryshme. Do të thonë ofron sfarën një ekspertizë prej profesionistit të ftuar që është mysafir, po tjetra është edhe ka mundësi gjithë me u përfshi edhe me diskutuar së bashku. Po e veçanta e debatit është pozita që shqemi ullë, do me thonë ka shilte të vendosuna, edhe krejt muina me uni shumë shlirë si një ambient shoqënor edhe me diskutu temat që jo shpash diskutu në ambient e shoqënore. Ashtë të kja arsua pëse Kjo, është e mëru po, debatin shilt? po, kjo është arsua pëse e kemi mëru ashtu. Nashta dhe prej amrit është ma interesant edhe i të rjek njerës edhe Po edhe diskutimi ka shku në qatë formë, ka qenë shumë, do me thonë, debatin e parë që e këna majtë. Apo, e kom panë për postime që uja dhe në momentin kërë është përmëvu në gjarja, që ka qenë një pytje aty, që ka e bënd të sukses me psikoterapinë. Po, ta bëdhe në ty në këtë pytje, me siguritane më jeni përgjigjë pjesë marzve që kanë qenë debatin e parë. Po, në debatin e parë ka qenë fitimu ka psikologi fitum, edhe do me thonë që ka e bënd sukses me psikoterapini, këna diskutu shumë elemente, parimet të psikoterapisë, që është e rëndësishme mos me budëm, që është e rëndësishme me zhjetë qasin e dur që i përshtatët klientit, që është e rëndësishme me ditë shka ka nevoje dhe shka përret për e tje e klientit edhe mi bo këto të qartan gjatë psikoterapisë. Këto edhe shumë elemente tjera që janë diskutu, ka pas pyetje të shumta dhe komente, ma ndje kemi pas fësum edhe, do me thunë, pjesë marës kanë qenë edhe profesionist tjerë që cilët e kanë ofru përvojën e tyne klinike, që kanë pas mundësi ma ndje edhe tjerë të mi ushtru pyetje atyne edhe me kuptu ma shumë që është psikoterapia në praktikë përveç pjesës teorike. Kur jemi tek organizimi i debateve, me sa kom pa, pritet që të jetë të them një maraton e debateve të tilla të organizuara, mirë po me sa kam informata, vetëm një është mbajtur deri tash, apo? Po, është mbajtur vetëm një debat, ka qenë të mërkurën e kaluar, po na kena një listë gjatë me temat që i kemi mendu deri tash me i përzgjedhë për debat, po presim me bu çdo të dytën javë, do me thonë çdo 2 javë të mërkurën, ka me qenë ora 6, njëjtë si javën e kaluar. Edhe për temën falësit keni me unë njoftu së shpejti, jemi në përzgjedhje si për. Sa i përket temave, cila ka qenë tema e parë? Ka qenë pikrish kjo, që farë bënë sukses shumë psikoterapinë. Të tjerat, ka diçka tjetër që është përzgjedhur që pritet të mbahet, ndoshta një ose dy prej tyre që ta kemi si informohet. Nuk kemi vendosë ende, një ide ka qenë për studimet që bëhen kafsh dhe aplikohen tek njerëz, po ende s'kemi vendosë saksisht për temën që ka me zgjedhë për herën e ardhshme. Pranon edhe propozime nga jashtë, po, sa i përket temave? Po, pse jo, jemi të hapën. Po, sa i përket të interesuarve, sa po ka interesim për debatet të tila? Lajmërimin e, kure kemi vendosë lajmërimin, kemi thonë që 50, ka me qenë numri mas shumë të që mundemi me ju përgjigjë për marë në debat, për shka këtë hapsirës dvomë që e kemi dispozicion. Po, numri aty në që kanë shru ka qeni shumët, edhe fatket se shtë jo krejt ka mujtë me qenë pjesë e debatit, dërisa nashta të sigurojmë një hapsir tjetër ose të bëjmë një zgjidhja. Po, tash edhe
Më njëherë masi ka përfundu debati, parë kam pas shumë tjerë që kanë shkru edhe jenë interesu. Do më thonë vetë se kam fillu me pytë për debatin arshëm. Si mundet dikush me qenë pjesë e debatit? Cila është procedura për me aplikum? Atëherë është një email adres, debat.nshilte@gmail.com, ku pjesëmarrës kanë shkru edhe krejt që kemi kërku ka qenë me ditë fushën e tyre të studimeve dhe motivim se pëllojnë marrë në debat Shilte. Për ndryshe, është të hapën për gjithë që kanë interesëm, varsisht edhe prej temës, që kanë interesëm ardhë. Ka ndonjë tarif që duhet të paguajmë për me qenë pjesë e debatit, apo mjafton të shkruajnë në email? Ne kemi vendosë herën e parë një shumë prej 2 euro, që ka qenë me atë idejnë për me marrë një qaj ose një kafe, që aty një ju pëlqenë gjatë debatit, për me undi nga shta dhe ma rehat. Po, kur jemi tek partnerët, tek mbështetësit, me siguri që vetëse nevojiten bashkëpunëtor kur flasim për organizime të tilla që ndoshta edhe kërkojnë kosto, mirë po edhe ekspertizë për me qenë pjesë e debatit. Kush deri më tani ka qenë bashkëpunëtori juaj ose kush e ka mbështetë këtë projekt? Aktualisht, Deban Shilte është organizuar prej qendrës për hulumtime psikosociale dhe mjekësore, po jemi të hapur për bashkëpunëtor edhe po ashtu edhe për donator në rast se ka dikush që ka vullnet për me mundësu edhe me financu një organizëm të tjilë. Po, po kur po jemi të debati, me sigurive se e the, keni pas debatin e parë, edhe në basë asaj që ka keni mujtë me ndëgju, ndoshta gjatë pjesës debatit, pas prezentimit, sa po janë të informuar pjesëmarrësit mbi temat që po i trajtoni edhe sa po kanë vullnet ndoshta me nda edhe me ndimët ose përvojat të tyre? Po, në prej debatit parë, shumica kanë qenë me një background prej psikologjisë edhe kanë qenë të njoftun paka shumë me atonë që ka u diskutu, po ka pas edhe tjerë që kanë pas vetëm interesim për psikologji edhe po edhe ata kanë qenë shumë aktiv gjatë debatit, kanë parashtru pyetje, po edhe kanë dhënë komente si pas perspektiva për tyne. Po që është interesant që një farë formë i sfidojnë perspektivat e tjetërit, po në qatë formë e shtynë vetë me reflektum bë ato që ka na menojmë dhe që shmenojmë në ashtë që është e vërteta absolute, po është një mundësi e mirë për me reflektu mbi bindje tona, qëndrimet, gjykimet, pavarësisht që është nga kanë arë në even. Po, vetë qendra, përmenda është organizatore qendra për hulumtime psikosociale dhe ato të mjekësis, është organizatore këti debati, po cilë është aktivitetit tjetër i qendrës, cilë është fokusi kryesor krasë organizimit të debateve tila? Qendra për hulumtime psikosociale mjekësore funksionan që ka gja shumë vite, po tash është këty, pas një kohë paus disa muaj, është këty me, do me thonë, merët me angazhime të trajnimeve, për SPSS, trajnimeve tjera në kuadrë të degës psikologjisë dhe shkencave tjera sociale. Cilat janë planet e arshme të qendrës, qoftë për organizimin e këtyre debateve, qoftë për projektet e tjera që pritet të realizohen? Po, sa i përket debate, do me thonë po presim me organizu çdo 2 javë, ndërsa planet tjera janë projekte të ndryshme, trajnime, konferenca, po ashtu revistë shkencore në ashtu psikologjisë, pa ka shumë kështëm. Po, tek pjesa e debateve, cilë përveç përmende tek që ka pasur pjesëmarrës që me background kanë qenë psikologë ose të paktën të rinjë që studiojnë atë fushë, po ka pasur edhe të tjerë që kanë qenë të fushave krejtësisht tjera që nuk kanë të bëjnë me psikologjinë, edhe si janë inkuadruar ata në debat nëse ka pas pjesëmarrës të tjera? Po, ka pas nëse nuk ka bëjnë prej fushës juridikot ose ekonomisë, po ka qenë interesante që edhe këta në kanë ofru një perspektivë ndryshë. Për shumë, është pa psikoterapia prej perspektivës të një ekonomisti ose diçka e tjilë. Po ka pas edhe që përmanit juridikot, edhe këta i kanë ndoj opinionet e tyre për psikoterapin, ose qka ju ka interesu diçka ma herët, ose qka kanë pa prej dikujt. Do në thonë krejt, kanë qenë godë gjatë gatë shumë për me ndoj qoftë opinionet e tyre, qoftë përvojnë e tyre. Po, një debat i tillë mundëson të shë një qasje ma gjithë përfshirëse, që
Të shumë pjesëmarrës, së përmendëm ajerë deri në 50, mund të bashkohen, të diskutojnë temat për bashkëta. Edhe kjo në një farë mënyre indirekte, ndoshta do të quaj edhe një sesion të një seancë, ndoshta në mënyrë indirekte, që sa do kudoj bën ata të lehtësohen edhe të flasin në mënyrë më spontane. Po, kur jemi tek seancat individuale, do desha të kaloj tek një pyetje tjetër në profesionin tënd, edhe ti je një psikologe. Ndoshta përritet ajo vedia për nevojën e diskutimit të çështjeve, shqetësimeve, problemeve me një psikolog. E dim që ekziston ajo doza paragjykimit, doza hezitimit, që të shkojmë tek një psikolog, po si është ti prej perspektivës tënde? Mendoj që dalon shumë në zona, varësisht prej zonave, nashtave gjeografike, edhe sa, për shembull, Prishtinë, po e vërejt që është u rritë kjo, janë të bumë atë hapën për me vizitu psikoterapeutin, edhe po janë okej me ato, edhe pëse normal ka paragjykime. Po prapë mendoj që në Prishtinë ka fillu me uzbut, ndërsa në zona tjera është gogja problematike, se ndoshta edhe pse njihen me zvetja dhe është zona ma e vogël edhe kam probleme u identifiku që kjo person është të shku të psikologu edhe ma ndemi u stigmatizu me që apo di me na i të shregullem të aktum ose diçka e tjilë. Do të ketë në fokus edhe një tem të tjilë në të armën debatin shqirt, të shakë të pjesën e ngritjes vedijës të eliminimit paragjykimeve? Po, do me thonë rëndësia shëndetit mendor, në kuadrë të debatit pare kemi diskutu pak a shumë, po shumë e nevojshme me u bo edhe një debat tjetër, do me thonë për vedisimin për shëndetin mendore dhe me potencut që shëndetin mendore ka rëndësi që është ma dhe njëjtësa dhe shëndetin fizik. Alinda, ke diçka për fund? Kur pritë ndoshta të jetë debati i radhës, është saktu data e saktë? Debati i radhës pritë të jetë pas dy javë, të mërkurën, do me thonë ora 6. Diçka tjetër... Ku mundën me u informu ndoshta me temat, kurdo që vendoset tema, kurdo që vendoset data e sakt, ku mundën që të interesuarit të tishojnë gjitha këtë informata? Okej, në Facebook është debat në shilte, aty i postojnë gjitha informata në lidhe me debatin, lokacione në gjitha këto. Alinda, faleminderit shumë që ishim safire programit mëngjesit. Faleminderit shumë. Edhe suksese me debatet të mbijem. Besoj që ne do të mund të jemi në njërën prej tyre. Njëftojmë, juve dhe gjithë shikuzve, kushdo që do me marë pjesë, në shkruajnë edhe pa problem, janë të mirësarë. Faleminderit shumë vërtetën. Të dashur shikues, si që me mysafirën tonë, Alinda Gashi, bashkë organizatore e debatit në Shilt, një maraton e debateve që pritet organizohet në vijim me tema nga më të ndryshme, që kryesisht lidhen me fushën e psikologjisë, e organizuar nga Qendra për Hulumtime Psikosociale dhe Mjekësore. Muzika.